Departamenti i lëndve klinike dhe paraklinike në Universitetin Luiz Gurakuqi organizoi një leksion të hapur me studente pedagog me mjekën e specializuar në psikiatri, profesoreshën e Universitetit Sakrokuore në Fakultetin e Mjekësisë dhe Kirurgjisë në Rom të Italisë, Paula Argentino. Fokusi bashkëbisedimit ishte forca e dashurisë në fushën e shëndetësisë nga komunikimi diagnozës e deri te kurat paliative. Është dita më e mirë që studentat tonë me kuptu qartë problemet reale që kanë këto pacientë. Mos harrojmë që qenia humane, qenia pra njeriu është një qenie biopsikosociale, nuk është thjesht një qenie fizike, dhe ne padashje pra janë na shkalojmë këto probleme sociale dhe psikologjike, dhe sot pra pikërisht kjo profesoresh po i bën këtë ditur këtyre studentëve pra kush janë këto probleme reale. Pra, ne në teori i bajmë në auditore, por konkretisht, duke marrë specialista nga Italia, bajmë të mundur pra kuptimin më të mirë këtyre gjanave, sepse vjen thjesht nga praktika e këtyre njerëzve me eksperiencë. Ne shpeshherë fokusohemi vetëm nga pikpamja teorike dhe pra harrojmë e gërshetu me pikpamjen praktike. Për më tepër, në spitalin në Helë Shkodër, nuk kemi një repart mirëfillje onkologjie, kemi një repart paliativi, po jo onkologjie, dhe në këtë formë pra eksperienca e profesoreshës, orën nga Italia, në bënë më mirë me kuptu, pra realisht, pra problemet reale që kanë në këto persona. Mjekja njërë thotë se ka një rëndësi të madhe mënyra se si pacientit i komunikohet së mundja, pasi në të shumë të në rasteve, traumat mund të jenë fatale. Studimet kanë treguar që një numër i lartë vetvrasjesh ndodhin sa po pacientët mësojnë së mundjen. Është shumë rëndësishme komunikimi diagnozave të vështira që të bëhet me aftësi, por me shumë dëshuri. Aftësi të komunikimit të lajmit nuk është e lindur. Është shumë rëndësishme të trajtohet, të dihet si të jepet lajmi i vështirë, duke u mbështetur në kontekstin dhe të pacientit. Duhet të mësohet kur dhe si të jepet lajmi. Është shumë rëndësishme dëgjimi empatik, duke vendos veten në pozitën e pacientit, mbi të gjitha në këndvështrimin emocional. Diagnoza të vështira si komunikimi i diagnozës së kancerit mund të çojë në rrezikun e vetvrasjes. Që të jepet gjithmonë shpresë pacientit të përqendrohet vëmendja tek e ardhmja. Është shumë rëndësishme që të përfshihet në të kuptohet që pacienti përfshihen 5 sisteme të cilat arrijnë që të influencojnë në sistemin imunitar të pacientit. Sistemi imunitar i pacientit përfshihet dhe në luftën kundrejt sëmundjes. Mesazhi kryesor që unë duhet të jap është që jeta ka në brendësi të saj vdekje, që kur lindim e dim që do të vdesim. Kështu që vdekja bën pjesë e jetës dhe ne duhet të mësojmë se si të përballemi me të. Në mënyrën më të mirë, duke lënë një trashëgimi shpirtërore dhe emocionale, që më vonë duhet të vazhdoj kujtimin tonë. Duke jetu një diagnozë të rëndë, do të thotë që ta projektosh veten drejt fundit të jetës. Duke jetu në maksimumin e saj, duke jetu deri në frymën e fundit me mbështetje shpirtërore. Nuk duhet të humbet shpresa. Ka disa persona të cilat momentin që marrin vesh lajmin e diagnozën në rënd, mendojnë se kanë vdekur. Pse nuk reagojnë dhe nuk e jetojnë momentet e fundit të ekzistencës me dashurinë, me të afërmit. Të jesh punonjës i sektorit të shëndetësisë duhet mbi të gjitha të jesh i trajnuar psikologjikisht, pasi rastet e sëmundjeve të rënda duan trajtim të specializuar dhe një komunikim të veçantë me pacientin. Kjo luan një rol kyç në betejën që ato e pret me sëmundjen. E ku në të shumtën e rasteve, ajo mund të jetë vendimtare për ta fituar atë.